për shikues të emisionit Ngaz. Sot emisionin pe nisin ndryshe, se gjithmonë e dini që shkoj e marr mysafirin, po sot jemi të shtëpisë dhe s'kam ku me shku me marr, sepse u taku më në punë. Është fal se duna me thon tash para teje, me lavdu para teje. Është një personazh shumë simpatik, një prej personazheve më të mira të ekraneve shqiptare, televizioneve shqiptare. Është shumë i buzëqeshëm, edhe është shumë pozitiv, çka na duhet momentalisht në dinamikën që po jetojmë. Faleminderit që je pjesë Ngazit. Bona, mundi shumë këtë. Mirë, po njëjtën. Unë ja u them, juve që unë mendoj që jeni të mirë, ja u them vazhdimisht edhe jashtë kamerave, dhe pse mos më shfrytëzu tash edhe këtu GoPro-jat e Ngazit me potencu. Po, jo, kënaqësi me dëgju këto fjalë, dhe vërtet është ajo çka na mundohemi gjithmonë me jep para ekranit është më të mirë. Ndoshta shpeshherë energjinë kryesore që kemi e japim para ekranit duke i lënë anash gjitha obligimet e tjera që mujmë i pas njëtë, kështu që vjen mirë që në këtë formë kam rri me kriju një imazh tillë kaq pozitiv, kaq të mirë siç e theksoj, kështu që faleminderit Adelin. Pse më kuqe pak. E kemi diskutuar ka herë me realizu këtë intervistë bashkë, po e gjeta edhe një motiv shumë atë fort me po intervistën edhe me diskutu që kena me full kredit a ishtë për gjithë shka, por ndojnë atë një fakt, sepse tash sa po dole prej programit të mëngjesit, shikus të din që nga si në gjirojmë në ndërko jo nuk është live në momentet kur transmitohet, ke qenë njeri i mramjeve, ke kalu në njeri Dikur mëngjesit. Dikur kanë shku me ra me flejt me mu, tash po zgjohet mëngjes. Tash po zgjohet mëngjes. E pash mangshme, sa gjithë dit pjesë e kronit. Pa, një i kronën në kanë të martë, një i kitë martë. Pas diteve mu, para diteve ty, edhe mramje gjemën, s'kanë se si me nashmonë. Tri shtylla kërësore. Transformimi, kalimi, natyresh nuk ka qenë i letë, pas e ka qenë krejt një ritëm tjetër. Pastaj edhe sfera që kemi përtheku, sa kam qenë redaksit sportit, ka qenë tjetër, po nështëta pas 8 viteve të kaluara në sport, në interaktiv, kërësisht në ato pjesë të sportit dhe në emisionet tjera sportive, si sport në këtë vetë të tjera që kemi pas dhe që kemi të shumë, ta ndjeva që nështëta ka orë një moment pak mja bu një refresh kështu karierës në media, edhe pse dhjet shikus të din që une, edhe pse kam qenë sport, her pas herë kam bu ato kalimet spontane. Po, kalimet spontane në për emisione të tjera, si Fladi, të tjera më herët që i kujtojnë të gjithë. Po, erdhe natyrshëm kë kalim, nuk ka qenë i letë, sidomës duke unis nga ritmi, bioritmi, pasi ishë mësu krejt me qenë mas dite, natën, pastaj vikendeve, se dije që sporti atë kulminacionin e ngjarjeve ka gjatë shtunëve dhe të dielave, dhe tash me dalë krejt diçka një ritëm tjetër në orët e hershme të mëngjesit, pasi dije mirë që ne kam 5 e pak veç jemi zgju, do të thotë jemi duke u bë gati për emision, po ka qenë diçka e bukur që ndodhi, edhe jam shumë i kënaqur që ka ndodhur, edhe nuk ka qenë ndoshta a që vështirë prapë me përtheku tash emisionin mëngjesit, ku dhjetë se kemi tema prej më të ndryshmeve. Ka një gamë gjanë të sferave, temave që i trajtojnë si kushtet ekspresi. Prej grevave, të pensionistat, të muzika klasike, po, sporti, të sporti, të politika. Personazhe interesante, gjithë shka. Po kjo, shpesherë na e bojnë që shbejun mëngjes, po fëllin për politikë, po nuk është e rastishme, pasi ne jemi pasqyre e realitetit. Emisioni mëngjesit nuk është diçka tjetër përveç kësaj Kosove që ne po jetojmë. Pra është diçka pasqyre asaj që qytetarët ka nevoj për me e dëgju edhe me i trajtu. Do të na nuk mujmë emisioni mëngjesit me e transmitu si kurse po jetojmë në Amerikë dhe atje lutë e dritë gjithë shka dhe tash me bo si një lloj teatri aty të diçkaje që nuk ekziston. Ne jemi aty si rrjedhoi edhe një analizë të asaj se çka dëshirojmë shikues me pa, pasi nuk mundem të sillemi ndryshe. Pra, siç e përmendë Adelin, kemi gjitha temat nga pak dhe është një përmbledhje e aktualitetit ditor që ndodh atë ditë, por edhe problemeve dhe të mirave që
i ndodhin kësaj shoqërie. E dihet mirë që këtë vaja kur ndodh diçka mirë e çojmë hava, kënaqemi, ku me pas informacione, ngjarje të mira çdo ditë e mos me pas kohë me u marr me probleme, po ja që fatkeqësisht në Kosovë më shumë dominant është ato probleme, sfidat se sa ato zhvillimet pozitive, ngjarjet do të thotë e mira, dhe kështu ne jemi pasqyrë e realitetit, kështu që na nuk muj me ikë asaj çka ndodh në Kosovë. Po ka ndodhur që një vit e gjysmë kalimi im në mëngjes dhe po konsiderohet si transfer i suksesshëm që më vjen mirë kështu. Po edhe jemi kënaqur që prapa e kom lënë në pjesë të suksesshme, po ashtu duke qenë pjesë e redaksi sportit, ku pa modesti e them se kemi bërë një punë shumë madhe në do thot promovimin e gjërave të mira që i ka pas sporti, edhe në zgjidhjen e problematikave që i ka pas sporti, që shpeshherë ne gazetarët jemi më larg pam se sa ata që janë në pozita për të zgjedhur ato probleme, e shpeshherë din me na e mori nati se qysh po raportoni ju kështu, a jeni, ka qenë për shembull ajo periudha e kur ishte Kosova në procesin e pranimit në instancat ndërkombëtare në futboll, edhe unë ja patanis me një cikël të fotografive, videove, postojsha në rrjetin tim social Facebook, edhe UEFA, FIFA, we are ready, edhe e transmitojshim një farë mënyre atë gjendjen e vështirë në për të cilën është futbolli, edhe që problemet që do të vinë pas pranimit nëse nuk zgjidhen ato probleme tani. Edhe na bëshin që ju koket me ata, me kundërshtarët, për mos me përmend këto emra me kënd na kanë thonë, por realisht na nuk kena bu kur farë lëbimi keq, po veç që kena pasqyru gjendjen reale, që edhe po shihet se Kosova halas po mundet me lujt asnjë ndeshje të futbollit në vend vet, ende terrenet i kemi katastrofë. Tash me tendencë për mu përmirëzu, po gjithmonë pak na, nëse kena mos gjumë 7, zgjohem me 9. Pra jem pak popull i vënë shumë, kështu kur të kështë. Pa vështësht që jem program mëngjesit me zamër e me shpirt ka sporti. A, po, ja, jo, pa, sporti jo pasion, realisht sporti mu më ka pru në media. Une, pasioni për sportin ka sjell në redaksit sportit, si i ri, do të të ma i ri se 20 vjeqë unë kam njës, do të të karjera në media, dhe ka qena një uria pasioni im për sportin, edhe ajo originaliteti se unë, si une e kom transmitu, e kom po sportin që më ka bo pjesë të medjave, pastaj natyrisht karriera e ka ato pjesë të veta që një periudhë aty, një periudhë aty, kështu që jam shumë i lumtur që kom lënë prapa, edhe që ka po bëj tash, kështu që mirë është, mirë, like për ato, po, t'ja bëj like vetit. Dërën tash në program të mëngjesit, dikur në sport, por mire the, shikuesit kam pas e rastin me t'po edhe në të tjera emisione, si t'ka qenë prej 2-12, fladje e shumë të tjera. Pozitive apo negative, kur arin mu përfshi në sferat të ndryshme dhe me qenë ftyra emisioneve të ndryshme? Po, natyrisht, për mu është pozitive. Sepse unë nuk di, nëse më pysin mu, nuk di me dhoni përgjigje konkrete, sepse paka shumë njejt ka qenë lëvizja në për emisione. Unë thëmë se është pozitive dhe kjo nuk ka ardhë e rastësishme, ka ardhë natyrshëm, pasi unë kam interes edhe për sferat e ti. Kom pa sportin dhe kom si kështu shumë të dashur, por asnjëherë nuk i kum anashkalu edhe temat e tjera, dhe kur më është dhënë mundësia me qenë pjesë e emisioneve të ndryshme, unë e kum shfrytzu atë mundësi. Natyrisht kjo ka ardhë si rrjedhje e besimit që e ka tregu KTV-ja ndaj meje, dhe unë atë besim jam mundu me shpërblu me sukses, dhe kështu deri më tani gati një dekadë në media, ja kam dalë mirë dhe thëmë se është pozitive dhe më banë mu shumë energjik se sa ndështë atë kisha qëndru veç në një emision, në një sferë, se ndryshimi sfidën edhe të të sfidu, pastaj të banë më energjik. Kështu që une mendoj se është gjopë pozitive edhe kom gjetë vetën se cilën prej këtyre që kam qenë dhe më tani. Por për më duke të sfida mu e ma dhe programi mëngjesit, vetëm për faktin që duhet mu zgju shumë herë. Po, qëtë.
të shpisë, jo ngëzu, shumë, a, shë qërë që e dojnë më njësë, që ta shë kemë që erë. E, a po qëllë, unë sa mu qëllë ka këtë voja? Po, ka qenë interesant, për me kalu, pas taj të kjo pika tjetër, në praktikanta, praktikante, ka qenë. Hajde, me kështë ti po shkoj një pari, në sa mu qëllë. Edhe e kishë kry që ka pas me bu atë ditë, dhe thotë se këtë veja dje që është edhe hopër edhe për ata të rinjë që dojnë me ndërtu në aspektin e gastarizë, edhe është edhe fabrikë, me thonë ndryshe, shumë kuadrëve që jenë sëtë në media. E ai riu, apo e reja, së më kujtu të është që ka qenë ajo apo ajo? E rej ka qenë. E reja, e sigur. Edhe kishë shkry, dhe të që kishë pas me bo për atë ditë, edhe të është natyrisht, s'ka pas faj. Dhe të ditën e parë praktikës po, e ka kry. Po ditën e parë s'ka pas faj, edhe unë e kryva për sëtë, e nëso që e letë njësër televizioni? A realisht televizioni së më shelit kur, na s'kena qelës, nuk e më shelim derën, dhe të na është gjithmonë 24 orë, pas e edhe 24 orë, ndodhin ngjarje, po për me kalu te pika paraprake vërtet është në ndryshim edhe i ritmit. Natyrisht bioritmi natën është shumë më i vështirë në interaktiv, kena ditë me me din 3 në 4 mëngjes edhe mos më bëj fjalë prapë nesër më me uqu me energjinë e njëjtë, me angazhimin e njëjtë, po natyrisht e ka ngarkesë në vet pasi të qenë pjesë e ritmit natës, vikendeve je pak edhe njëri huj për tjerët. Pasi kur ti i lirë, gjithë janë zënë, kur ti i zënë, gjithë janë të lirë dhe kështu kalimin në mëngjes ndoshta më ka dhënë pak edhe kohë për të tjerët, për familjen, pasi në 8 vitet paraprake ajo vërtet ka mungu shumë, por ka qenë një mirëkuptimi dyanshëm dhe ja kemi dalë mirë që atë kohë që e kena pas, që e kom pasën e të lirë, kur do që e kom pasë, e kom shfrytzu me shoqëri, familje, por ka qenë shumë më kufizu me se sa me ritmin e mëngjesit. Nuk bën mua anku se nusën e ke gjetë me ritmin e mramjes. Po, jo, po, është e vërtet, Arbenitën e përshëndesim që me një zemër të dua. Unë e me një kesë. Me një kesë, unë e një zemër të madhe. Po, është e vërtet edhe është interesant se si ka qenë kjo puna e takimit me Arbenitën. Arbenita ndryshe ka qenë edhe si... Me thomë kështu, kushtimisht si my number one fan, ashtu. Edhe e tregon një historinë shumë interesant të lidhur me mua. Nuk jemi njoft pak në distancë, po jo, ku me ditë sa. Edhe ajo gjithmonë ka thënë se ky dhe tjetë fati im. Po na nuk është që kina pos në relacion që me ditë. Vështë kësë pëdisha këtë detaj. E, jo, shumë interesant. Edhe në shpe gjithmonë e kanë ngusë që ha, doli fati jetë në televizion. Por unë nuk e kam ditë që ajo e ka ditë. Po mas një kohë e zbulova dhe unë, edhe vërtet ka qenë një etap tjetër e jetër. Do të thotë, Arbenita ka qenë fan se jotja po, gjatë kohë sa ti ke qenë ekran. Qashtu diçka, mira. Qashtu diçka, okej. E tashme okay, jëmë fan si maj madhë i saj. O, sa mirë nëzirë është, me balancua. Shumë mirë i balancën. Ja, po para se me taku... Masi veçanisë për Arbenitën, po flasim kështu deri në fund tash për lidhjen e gjonat të tila, për me kalu më ande edhe në diçka tjetër. Po, sigurisht kam edhe pyetje tjera. Jeta personale është interesant gjithmonë. Po para se me taku në Arbenitën, gjithmonë ku mendu që si ata moshkujt e tjerë që kur jenë lidhe me në femën, dush më kohë nervës, dush më kohë me hek, dush me qenë, do të thotë një periull, jo atë që ndryqme, mus me thonë e artë, hirtë, kështu me qëtë atë mesin. Mes... Se baga shumë mentaliteti është ajë po, që të përgadit psikologikisht po, për një gjatë tjilë. Po, është shumë e vërtit, edhe është shumë keq e loj mendësie, po edhe unë e thëjshë, qështu të koka, edhe po, pastaj... Po mirë që na e kena kuptu që sështë. Po, edhe krejt në shkon që me veç me qenë me personin e dur, dhe thëtë kur jem me personin e gabum, është e ertë, është e hirtë, por nuk është e bardhë. Po ta shprej që me Arbenitën është një periullë ndryshme, periullë bardhë dhe vërtet kemi një kimi të jashtë zakonshme ndërmjet veti edhe jemi mundu me ndërtu një lidhe, kësha me thonë, model, kështu për të gjithë, pasi nuk dim qka është me pas, dhe thëtë, probleme në periudha afaqjot apo flas për marrëdhënie ndërnjerëzore, pasi aty është problemi kryesor i lidhjes. Më thet tash thirra se nive telefonin ku ke, do të thotë se probleme i kena menjanu edhe është shumë mirë pasi do i menjanu këto probleme pa lidhje ki energji për gjanat që
duhesh me pas energji. Kështu që me Arvenitën vërtet është diçka shumë e bukur, një periudhë e ndritshme e jetës që jëm shumë falënderues që ka ndodhur, edhe e kum pa që deri dje isha kontu me nuk gabim se me qenë lidhe me një person nuk duhesh me pas periudhë të jo të bardhë, por duhet jetë ajo gjithsesi e ndritshme, por veç me gjetash. Do të më mundu pak, nuk e le. Me kërkuese, definitivisht se cili e ka atë shpirtin ndinjak. Po, po. Drejn konsiderohesh që je romantik. Faktikisht na po. Gjithë shohim se ti je romantik. Po, është e vërtet që edhe qyteti, edhe shoqëria më njeh pak si kështu romantik, edhe është gjë e bukur, pasi mendoj se nuk është burrni mos me shpreh dashninë. Po bash burrni është me thonë të dua, me shprej dashurin, edhe s'ka kur që t'keqe, nuk është që hum po ena në raport të lidhe, se të na përmban, jës djej këmë thonë të dua, par dje, sot s'pi thëmë se mu s'po qohet pesh pa iri. Po m'del dursh. Kështë që une atë dashurin e shprej 24 ore dhe nuk ka nevoj me u përmbajt. Me përmend një detaj interesant, para se me qenë Arvenitën, një miki imi kalon fjallë, me thonë dhe tonin cilën e përshëndes, ma bëjkohet dërën dhe ke, ti nuk je për këtu, ti je për Paris, nuk të kuptojnë të i thamë në atë Kosovë, se dhe ke që e du bu që që shpëndohë. Ta ke shpërdorin. Ta ke shpërdorin. Edhe kështu që tash me Arvenitën, po më kuptojnë, në frangjërës po flasë, shqip, dashurin për shprejë, por është shumë e kuptueshme. Mos e ka ndaj priardhje prej Francës, do të vjet, do të vjet. Ndaj gjysha, ndaj stërgjysha. Do të vjet Arvenitën, mos e ka ndaj gjyshe të Francës, dika Kallioni, Parisi, Marsejë, anaj se diçka nuk është në rregull. Kështu që po un e shpreh edhe ju mundu shumë momente me treguat, pasi tek e fundit momentet mbesin kujtim në jetë. Gjithka tjetër e merë era, që ato kujtohen edhe unë mundohem që me pas sa më shumë momente të bukra, nuk do me thonë me shpërthy nga angazhimi për me realizu ato momente, mi afton një lulje, një çokolad, një... Një fjallit për po, e mirë fundit. Që e a kena që tu nëj letër dika, vishë e me... Një fjallit mirë po, fundit. Po, spas, ja, që tu, për shembul, e marim qitë letër, të tregojmë se si të bëhemi romantik. E marim një letër, pastaj e shkyej. Është e veturës. Hajde, i kanë dy. E shkyej dhe kështu. Pastaj në momentin e parë e gjej një mjet që shkruan që për momentin këtu ndoshta edhe nuk e kemi. Kam çant ose kështu edhe pak çantë duhet me pas. A ka çtu kemi? Po, atje në fund. Në fund, e bravo, çe. Edhe çe, mjafton kjo letër. Edhe me shprej emocionin që e ki brenda, që për shembull unë e për shprej këtu një emocion që është i shprejur gjatë tërkohës të une, edhe e shkruun që tak, që edhe një zemër që të ja bën, që ta e bën natyrisht me emrin e të dashurës uaj, jo të dashurës ime, edhe e palos, edhe që, mjaftën që kjo me dhuru, edhe kjo është moment, kjo është romantik, kjo është gjithçka ose... që bëhet lehtë, por mbetet kujtim edhe e gëzon një person. Mbaje në gjithë që... dhe e Arvenitës. Apo, okej. Okay. Po, se ishte edhe kështu spjegim, por edhe realitet. Kishte të dyja. Veç, na që ju njohim edhe për sofërmi, e dim që dashnia ju i pikrisht është kështu edhe që shpesh prej. Po, e mira, prej krejt kësaj është që po kurorzohet me martesë. Edhe na vikendin ardhshëm kemi dasëm. A, u martova, Adeline. Shkova, e pat. Kështu të pak në nërë spjegimi atyre që janë disa prej të martuarve edhe në kohën e shpërndarjes së ftesave kisha kësi lloj komente. A e po te kime po, unë vëgja bëjshan falë pse e martu ti, qa ka ndodhë me ty. Po janë kësi komente ma shumë në kuadrë të batutave me thonë se sa që ndështë ta ka diçka të vërtet. Po, të shtunën tjetër do të kemi fest, do të jetë një moment, një etap tjetër e jetës, një kalim në një nivel tjetër që po ashtu edhe ai ka orë shumë natyrshëm dhe nëse gjërat vinë natyrshëm nuk ka kur që më të bukur në këtë jetë, edhe do të jetë një fest që do të shkojnë në ngjyrat e asaj që ka ne
vërtet jemi. Pasi dorsmat sot nështa përbohen pak ma shumë për të tjera të sa për veti, na kena bu për veti, mm-hmm. edhe nuk kena linë në Francë, nështa e kena dikën, rastisht. Ndoshta njëna prej gjysheve të Albanitës. Po, na të ke fundit kemi linë në Kosovë, dhjetë se qëfar muzike shkon për festa, dhjetë se qëfar ambientin, gjollat, emocionin e festës. Pra do tjetë një dorsën tradicionale. Po, dorsën tradicionale, Afri Muqiqi na ka premtu që kam në aknu derin mëngjes, derin 5 në gjorsë. Edhe të edhe në atmosferën që na e boja. Po, ne, kër jemi të dorsma, ja ku mbu si Gjakovart së e rade. Bujnë që a bujnë Prishtin, paret në Gjakovë. Edhe t'i kësaj rove. Bën që ka bën Prishtin, pare në lap. Dorë në lap, në restoran Ura, një koqirë fantastik. I përshëndes shumë gjithë stafin në restoran Urës, pra është një ambient i mrekullushëm, edhe kështu që ambienti i mrekullushëm, muzika po ashtu lapjane, me ritme lapjane, dhe musafir tëftuarit po ashtu shumë energjik, shumë të gëzuar që po vinë në dosëm. Veçun që jo ma të... E, mjafta. A premëtëm që këmë e vitë tavelina jo? Ti din qënë se kur të i vetën. Jo, është interesant, se në përdorës ma unë e kumë ditë me marë dhe kallit muskove, qatë shumë që këtëj, dhe të jam të që e shijaj momentin. Faktik është e mojnë atmosferën. E mojnë a zhokën, shkërt mirë avë se i punë. Kështu që besej se kam e qenë një atmosferë bukur, këra me shku me marë nusën, pastaj kam me shku këto pjesë tjera që... Do të ndodhin gjitha na dit, do të shkojnë i të merni nusën na dit edhe më pas të vazhdojnë po, në restoran? Na e jo na më njës me mora, na e dhojnë nuk e di. Për këtë detajin për du mundoj ata dhojnë nusën, as ta dhojnë se për një me është pikë pytja ja për nusën. E jo, na jem të më po gati, kjerët i kina ljo, teshat i kina ble, qa kina me folje, kina po plan, për ta është qa na tojnë, ata s'di. Po, adin qka me mendova para se me kalu të kjo është dosme e parë që mbohet tek kolikt, edhe që unë i pres atja, edhe së më bjerë me orë. Ska me tro, ta, pej, shpis, aty, lap, lap, ku me nuk, e që kjo ku një ideja. Që ne vet atja me në aroma mira. Se për ndryshë në dërua shikues, unë dhe Adelina jemi lapjan si gjithë dënjaja. Shumë i se dhe din. Po, përshëndetje lapi. Qka ke ajo puna që ata japi nusën, as ta japi? Ka qenë... Që është pik pytje, se në neve na ke lonë tash nangë, a kemi dosëm as kemi, a kemi fest as kemi? Po, jo, s'dijet, kejtë a lonë tentativë, gjithka. Ka qenë interesant në ato takimet e para me prindrit e Arbenitës, cilë t'i përshëndes, po ashtu i përshëndes edhe prindrit e mi, të cilëve i falenderohen për gjithë shka që kam bërë për mua se... A i përshëndes me dhunit mi, se dy që shumë kom qef me shfridzu rastin që shto mi përshëndet mi. Gjithë ma vojnë, pëse s'pëna përshëndet mërkur që ju dua shumë edhe i falenderoj... Edhe unë i dua, të mitit. Për gjithë shka që keni bërë që unë jam këtë që jam. Definitivisht, nuk do t'ishim këtu pa i pas krah gjatë. Ja, asesi. E sa i përket kësaj punës të kushtit, babaja Arbenitës është meraklin instrumentet muzikore me tela, dysa për cilave dhe i zotron, por gjithmonë e kam pas në muhabet me Arbenitën që kur të vijë radha për të martu, dhëndrit do të ketë një kusht, duhet të mësoj një instrument muzikor që me e marë dorën. Me e marë nusë një farë mënyre. Edhe në ato takimet e para me prindë e Arbenitës, tu mbo bisedë, po më tregën që qështu, na e kina bo gjithmonë këtë muhabet, edhe ty takën që me mësu një instrument të muzikës me tela, në fakt në pyti adin, edhe ma dha qiftelin për para, qiftelin e kina edhe këtu, për ta... Tash na e shuim pak a shumë a je ofër me marë nusën a ju.
Edhe ma qëtën qiftelin për para, edhe unë në ato momente, se ma bën Arbenita aty jo problemet në zonë njëri, se gjithë gjendë qka dhe delpi situatës. Në është ato aftësit e komunikimit që nga i ka zhvillu televizioni. Edhe pse, edhe në të kaluar në gjithë kam bu kretar klase, se kanë thonë, delë se të din me fërë. Po për që ata më ndëj jemi na fillimisht në televizion, më ndëj ato janë zhvillu me kalimin e kohë. Edhe ma qëtën qiftelin për para, edhe mu më kujtu një batute vjetër e Odave, djetë këtu në Roda ka pas atë rolin e vetë shëshri, edhe ka shku qështu një eri, në ashtë asio në diçka, në Oda dhe tash kam për cilë qiftelin. Ai ka shku për nusë, avi ka shku? Jo, kështu, ka rastis, po tash më buhor në Oda të heres u konkolaj, se kanë thonë, a, filoni sens për të këtë, ta kanë qitë zonë në zi, edhe ta në jetë se birin fije. Edhe ati të shkretit i ka orren një mirat qifteli, se ka po i pari, bam, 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 që shre kanë qatë qiftelin atëre, do të tëtë me shumë këngë ritme të ndryshme, edhe aj në nëzirë vetën për situatës, e qëtë gjishtin qëtu, këtu është do tëtë ku e qëtë gjishtin për me qitë qiftelin dëzen, do tëtë me ja ndrejt tinguit, edhe aj e qëtë gjishtin qëtu edhe janis, që shre, bam, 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 bam. Një minut, dy minuta, 10 minuta, ata dhe në 15 minuta e presën, ja bujnë në djallë që e të bo, thët, e gjeta tingullin, se ju krejtë u mënëjshit me gjithë që ta qëtu është. Kejtë ju që e një të e lypë që të varë tingullin, se vërës dorën kënej, vërës dorën kënej, dhe qëtë, qëtu e qëtë dhe e mani. Edhe kështu që të e, edhe vëne e mora qiftelinu dhe ja bujnë anë qëtu, ta është lufta në qifteli, unë e di që bëhet veç për një tingull, e unë e kumë gjithë. Që e qëtu e që gjithë dhe tak, tak, tak. Dolla pak për situatës këtë mënyrë, natyrisht, pak me humor. Po, ishte e bukur, po, a i kusht i vlen halo, dhe tëtë nuk dhjetë se a do të arritë a përmush. Po, kam qef me ndëgju veç a i ofër, a jo. Edhe so, a kanë beta shëve një ofë, po... Po, edhe një ofë.